kështë klasifikime shpenzimeve, mangësit në proceset e përkollimit, në Ministrinë e Infrastrukturës, në Ministrinë e Kulturës, Rinisë dhe Sportit, në Ministrinë e Arsimi, Shkencës dhe Teknologjisë. Kryesisht, çështjet që kanë ndikuar në opinion për, edhe për nivelin qendror, edhe për nivelin lokal, kanë të bëjnë më shumë në aspektin financiar që ndërlidhen me kështë klasifikime shpenzimeve, mandej kanë të bëjnë me regjistimin e pasurisë, mos vjushmërinë në punë. Sa i përket të çështjeve që ndërlidhen me konkluzionet e pajtueshmërisë, është një listë më e gjerë e çështjeve që kanë dalë. Kryesisht, këtu kanë të bëjnë me proceset e përkollimit, me mangësitë e proceset e përkollimit, siç është vlerësimi i ofertave, shpërblimi i operatorëve ekonomik, të cilët nuk i kanë përmbushur kriteret, sipas dosjeve të tenderit. Mande janë të kalimet e pozicioneve të cilat janë të nëshkruar me kontrat, por ato janë të kaluar pa u respektuar dispozitat legjore. Nëse shumë të janë në Ministrinë e Infrastrukturës, në Ministrinë e Kulturës, Rinisë dhe Sportit, në Ministrinë e Arsimi, Shkencës dhe Teknologjisë, për arsye se janë ndoshta edhe ministri më të mëdhoja, edhe kanë buxhet më shumë, edhe sa i përket ndërmorrjeve publike, çështjet e identifikuara më shumë lidhen me përpilimin e hartimin e pasqyrave financiare, edhe tek ndërmorrjet publike ka pas raste të cilat kanë pas lëshime tek proceset e prokurimit. Trep që është, domethënë, parim me këto çështje që janë më të mëdha, mandej është KRU Prishtina, është Termokosi, është Uniteti, Hidrodrimi,